Kemi raste kur kemi arrestu 4-5 kosovarët për kacisë etnike serbe dhe kryesori aty ka qenë shqiptari. Por neve nuk është ndonjë çudi kjo. Bashkëpunimi në mes të personave me të kaluar kriminale në veri të vendit është shumë i mirë. Kështu që këta është një model për me mërë të atjerë. Të viti 2003 ne kemi pas 4 serbe. Tash i kemi dikun 50 ose 60. Kemi raste kur kemi arrestu 4-5 kosovarët për kacisë etnike serbe dhe kryesori aty ka qenë shqiptari. Por neve nuk është ndonjë çudi kjo. Bashkëpunimi në mes të personave me të kaluar kriminale në veri të vendit është shumë i mirë. Kështu që këta është një model për me mërë të atjerë. Si të qoftë për neve, ashtu si që thash, kemi pas raste kur kemi arrestu personat caktum dhe ata për neve janë të dyshim, dëshmitar ose viktima në këtë procesin e rastit. Dhe mandej kush qka është me përkatësi etnike është tjetër rrëfe. Shamull rastin e fundit kemi pas kur i kemi arrestu 5 apo 6 persona më duket shqiptarë të cilët e kanë grabit një serb, një shqiptar, një kosovar për kacisë etnike serbe. Në fakt, ato e kanë grabit në rrugë, në balkon, do më thonë, jo në lokal, po në rrugë. 5-6 persona kanë sulmu, e kanë godit, ja kanë vjedhë një zinxhir të arit, prej qafe dhe kanë ikë. Ne me hetimet tona, me kamerat, me mbikëqyrjen, me komunikim me qytetarë, me mbledhjet informacioneve, kemi ardhur te përfundimi që është një person i caktuar, edhe mandem në bazë atij personi kështu e ka policia i kemi gjetë të tjerë. Ne kemi më shumë raste të paraqitura këtë vit për 6 muajin e parë të vitit 2024 sesa 6 muajin e parë të vitit 2022, ku shumica policëve në këtë vend kanë qenë të komunitetit serb. Në prill kur ka marrë në veri, të vitit 2023 ne kemi pas 4 serb. Tash i kemi dikun 50 ose 60, të cilët janë me neve. Tash do të kemi edhe një proces tjetër të rekrutimit, kemi një numër shumë të madhë të interesuarve në përgjithësi, kështu që ne shohim veç suksese dhe veç qëndrim për para.